Po ju them, sa vjetë u bën? Gojaj. Këta janë të fuqishëm vetëm e Kosovën. Me asë një shtetë Evropës, Evropës është e fuqishme. E kanë dopsuar koncept në Evropës dhe përpichen që një mbetje e honet konceptit Evropës të transmitojnë në Kosovë. Ka të të tregojnë fuqin që egziston Evropat e Lajçaku, Lajçaku, emisari i Slovakis, që është një nga shtetet që nuk e një Kosovën, ky do shkoj të bindi shtetet që ta njojnë Kosovën. Ska nevoj fare. Ky duket absurditet. Të bindi Slovakin, se ka ardhur ky tregulloj njohen e Serbis me Kosovën, le ti thot shtetit vet, një e Kosovën, jep shëmbullin, dhe madjet vje i të nasjeli modelin, se kanë ata model, jo asociacion, kanë model të bashkëpunim ndër komunal, si çdo shtet normal, komunat takohen me njëra tjetër, thonë, na intereson që autobuzit kaloj lirshëm këtu, e të ketë edhe të çmim tullu këtu, bëhen ndër komunat lloj-lloj gjësh.